Hana Qerimi dhe Melita Ymeraga, dy pronare biznesesh në Kosovë, ishin pjesë e një programi të financuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit në bashkëpunim me kompaninë Fortune për të ndihmuar në fuqizimin e grave. I hartuar në formën e një partneriteti mes sektorit privat dhe atij publik, programi synon t'u jap grave aftësi dhe eksperiencë për t'u bërë drejtuese të bizneseve të tyre, komunitetit edhe vendit. Pse jo? Kolegja Rudina Dervishi i ftoi ato në studion tonë në New York për të folur mbi përvojën e fituar nga ky program. Le ta ndjekim. Hana dhe Melita, përshëndetje nga Washingtoni. Keni kaluar pothuajse 3 javë këtu në Shtetet e Bashkuara me programin e financuar nga Departamenti i Shtetit. Me çfarë përshtypjesh do të ktheheni në Kosovë? Përshtypjet me cilat po kthehemi janë të jashtëzakonshme. Jemi nisë me përshtypjen që do të përfitojmë në aspektin biznesor për faktin që jemi pronare të bizneseve atje në Kosovë. Mirë po, po kthehemi me përshtypjet që kemi përfitu në aspektin personal dhe profesional, si dhe po kthehemi me përshtypjen që duhet të kontribuojmë për komunitetin ton atje, do të thotë dijen ton ta përcjellim tutje. Po, Ana, ju çfarë do të veçonit nga kjo përvojë? Kjo përvojë ka qenë përvojë e cila besoj që mund të ndodhë vetëm një herë në jetë, pasi që e kemi pas rastin që të vim në Amerikë dhe të përjetojmë mundësin e të bërit pjesë e grave më të fuqishme të botës, diçka që ka qenë shumë e madhe për neve. Kemi pas fatin me u taku me 21 gra nga 15 shtete të ndryshme të botës. Përveç asaj, edhe këtu me çdo vizitë që kemi pas, ka qenë eksperiencë në vete. Kështu që ka qenë diçka që besoj që ndodhë vetëm një herë në jetë, edhe nga e cila kemi mësu shumë. Po, ju punuat në fakt për krah kompanive të drejtuara nga gra. Çfarë të veçante ka të drejtohesh nga një grua? Tashmë të gjithë e dim, nuk është sekret se të drejtohet një kompani nga një grua do ta ketë edhe kujdesin që ka një grua ndaj njerëzve, ndaj klientëve dhe posaçërisht ndaj kompanisë në tërsi. Prandaj të gjithë e dim që gratë bojnë shumë më shumë se meshkujt në aspektin profesional dhe janë të dëshmuara që profesionalizmi dhe dedikimi ndaj kompanisë është më i theksuar se burrat. Ana, për ju pyetja, sa e aplikueshme është kjo eksperiencë për ju në kompaninë që drejtoni? Po, isha ndërlidhur me Melitën në pyetjen paraprake. Ka qenë shumë interesant me i vizitu kompanitë e mëdhaja, korporatat e mëdhaja të Amerikës, të drejtuara prej grave, edhe me pa mundësinë që ato ja u japin grave tjera. Në kompaninë e mentorshipit që kam qenë unë në LA, atje 80% e kompanisë ishte me gra. Nuk po them që duhet të bëhet jo barazi prapë në mes të burrave dhe grave, po të paktën gjithçka të jetë në bazë të meritës. Pyetja se çka është e aplikueshme, e aplikueshme është ndoshta secili moment që kemi mësu këto. Gjithçka që kemi pa, po përveç asaj edhe arritja e marrëveshjeve të cilat kemi arrit me i bo me kompanitë e mentorshipit këto. Do më thonë, kemi themelu lidhje aqë të ngushta me kompanitë të cilat i kemi vizitu, kemi bo kontakte aqë të shëndosha të cilat do të përdoren, besoj, gjatë gjithë jetës. Po, Melita, Kosova është vëndi me moshën mesatare më të re në Evropë, dhe një kohësisht me papunësin më të lartë mes kësaj grupë moshe. A mendoni se ekziston bashkëpunimi dur mes bizneseve, si aji që ju drejtoni, dhe qeverisë, në hartimin e politikave që do të luftonin papunësin në vend? Mendoj që ka shumë për të bërë në atë drejtim, edhe pse për faktin që komuniteti donatorve ka inicu mjaft, themi, projekte për të zbut papunësin dhe për të aktivizu të rritë. Rish tazi, me qendrën e trajnimeve të Universitetit Amerikan, kemi bërë një partneritet për të trajnu një qënë gra, një qënë vajzat të reja në fushën e teknologjisë informacionit. Dhe në këtë mënyrë, këto kanë me u aftësu për të ofru shërbime jashtë vendit, duke synu platformat digitale. Pra ndaj, është një nismë, është një frymë, themi, një iniciativë që me u ndihmu të rive me u zhvillu në aftësi të ndryshme dhe me kriju vendet të reja të punës,
Mirë po, ka shumë për të bënë. Aspektin e bashkëpunimit mes qeverisë dhe bizneseve private nuk ka ndonjë iniciativë konkrete. Kryesisht janë të përkrahura nga komuniteti donatorëve. Hana, ndërsa jepet një prioritet më i madh fuqizimit të rolit të grave në fusha të ndryshme të jetës dhe kjo është një nismë globale, duhet themi. Apo i përgjigjet në fakt shoqëria kosovare për pjekjeve për të arritur një barazi në përfaqësimin e grave? Para se të vija këtu, e kam pas bindjen që jemi shumë keq në këtë aspekt. Mirë po, duke pas mundësin që të ndajmë eksperiencat me 21 gratë, të cilat vinë nga shtetet të ndryshme të botës, unë mendoj që nuk jemi keq në këtë aspekt. Ka progres shumë të mirë në këtë drejtim, edhe na po e shohim që gratë na kanë të drejta që të hynë punë, jo vetëm se je grua, nuk mund të hysh në punë ose të kesh disa nga sfidat që i kam dëgjuar gratë tjera. Kështu që besoj që jemi shumë mirë në këtë drejtim, po gjithsesi që mund të bëhet më shumë. Nëse më lejohet vetëm me plotësu një aspekt që e kemi vrejt gjatë kohës në Amerikë. Mentorimi si koncept në Kosovë është shumë i ri, veç sa ka fillu. Dhe një gjë dhe vetë ideja projektit këtu ka të bëj me mentorimin e grave nga gratë e fuqishme, nga gratë që janë ndërmarrëse të fuqishme në Amerikë. Prandaj është një ide dhe një nevojë që këtë përvojë këtu të mentorimit ta bartim tek gratë të cilat themelojnë biznese në Kosovë. Çfarë do t'ju këshillonit ju në bazë të përvojës, eksperiencës së jetës tuaj, grave dhe vajzave të reja në Kosovë? Këshilla e vetme është që të kapin se cilën mundësi që e shohin para vetës së tyre, mos të anashkalojnë, mos të dyshojnë. Ne si gra shumë shpesh dyshojmë vetën tonë dhe na mungon ai vetbesimi. Ta eliminojmë këtë pjesë prej jetës tonë dhe të mundohemi që të punojmë sa më shumë, sepse kur punojmë edhe kur qasemi me mënyrën e duhur, besoj që asgjë nuk del për para si pengesë, gjithçka arrihet. Besoj që ndryshimi edhe suksesi gjithmonë varet prej vetës. Do të shtoja që puna dhe dedikimi është çelësi kryesor i suksesit. Kërkon mjaft angazhim, në shumë raste është mjaft sfiduese, po nuk do të mungon suksesi. Ju falenderoj të dyjave për intervistën dhe ju uroj suksese në punën tuaj. Faleminderit, ishte kënaqësi. Shumë faleminderit për mundësinë. Faleminderit.